përshëndetje, përshëndetje mirë se erdha të dashur miq. Faleminderit dhe zonjave të publikut, sot është shtunë dhe do të jemi me një temë shumë të bukur, e cila sërish të duke mbetur në këtë temën e pushimeve verore, sepse jemi në një stint të tillë, shumë për jush janë me siguri në pushimet e tyre verore dhe vendosëm që me të ftuarit tanë të kthehemi pas në kujtime dhe t'i kthehemi albumit ton të fotografive të pushimeve verore. Dikur ka qenë më të rralla fotografi që bënim. Kur qëllonte një fotograf në breg të detit, edhe quheshe fatlum nëse kishe mundësi të bëje një fotografi atëherë ose nëse dikush kishte aparat të vetin individual, po ishin shumë të pakta ata. Ndërkohë që sot jetojmë në kohën e telefonave smart dhe praktikisht gjysma e kohës së pushimeve na shkon duke bërë selfie apo duke bërë fotografi të tjerëve në telefon. Që në një farë mënyrë kjo pa diskutim ka të mirën e vet, sepse ti ke mundësi të fiksosh shumë kujtime, kthehet telefoni si një ditar imazhesh, por nga ana tjetër pa diskutim që të merr edhe shumë nga kënaqësia, nga pushimi, nga relaksi, po gjithsesi kjo është një temë tjetër dhe duhet diskutuar një tjetër herë. Ne sot do të gëzojmë pikërisht atyre kujtimeve të fiksuara që kemi në telefonat tan, por edhe për te kësaj epoke, më herët le të themi. Do të kujtojmë, do të shfletojmë në një farë mënyrë virtualisht albumin ton të fotografive dhe me të ftuarit tan do të trofejmë edhe ata do të ndajnë me ne disa nga momentet e tyre më të bukura të kujtimeve ndër vite. Nëpërmjet fotografive të tyre të pushimeve. Kështu që me shumë duar trukiti dua t'i pres më njëherë njëri pas tjetrit të ftuarit tanë para që vjen është volejboliste, një grua shumë e bukur, një vajzë grua se është nën po duket të shumë e re praktikisht, moderatore gjithashtu e kemi parë Silvana Bushati. Presim. O Silva, zia sa të thoja. Nën ndërkohë, ë? Po dukesh si vajzë e fare, po ti e bërën shumë herët në pak, kështu që ne në Shqipë kemi këtë vajzë grua, kështu që mundohemi ta saktësoj. Po ti shkëlqen sot me zakon, është super fort dhe të falenderoj shumë që je këtu. Presim një tjetër të ftuar në programin ton, ai është producent Olsi Abazi. Presim. Olsi, mirë se erdhe. Kam drejtim veçantë që kam. Faleminderit, të ftoj të ulesh, të ftoj të ulesh. Vazhdoj me një tjetër të ftuar mjeshtre e krimit të parukeve në Shqipëri, Ulja Nova Çali, e presim. Nova e dashur, të bukur e për sot edhe me këto kratë, shohim që këtë edhe njërë një rifreskim të tatuajëve të Novës, se e dim që Nova është pasionuar pas tatuajëve, ke bërë një tjetër që më që në në fundit këtu? Kemi më të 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 Presim një tjetër të ftuar, ajo është gazetare, eksperte e turizmit, Flora Xhemani Baba. Presim. Flora, mirë se erdhe. Sportive, Flora, Flora vjen nga terreni. Kur i themi Florës, e ja pak nga pushimet e tua, Flora praktikisht quhet në terren, ëh? Duhet kemi gjithmonë edhe një palë rroba me vete për t'ju përshtatur studios tonë se Po, jam e sigurt që dhe rroba banjot i mbajnë gjithmonë me vete. Yj, ato janë të parat, ato nuk i jetim gjithë vitin ne. Falenderoj që je këtu dhe të ftoj të ulesh. Dhe i ftuari tjetër që vjen është instruktori jogës i mirë njohur Klodian Murati. E presim. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Sikur po vjen drejt nga kampionati evropian. Po prandaj erdha me vrap. Duket shumë bukur. Falenderoj që je këtu dhe të ftoj të ulesh, ratohemi. Zonjat, ju zgjodhët karriket, jeni rehatuar aty mirë. Klodia atë ratu me kuqe. Dukemi bukur. Ej, sa qef është kur flitet për pushimet verore, ha? Sepse para të gjëmë historit bukura, trofyra bukur, për nga nga tjetër duke sigur edhe nga pak të gjithë përftojmë edhe ne. Bëhet më i larmishëm edhe ky sezon verore dhe me këto biseda jam e sigur. Do të anisi fillimisht me një grup intervjisa shvokse që kemi pyetur qytetarët, të rastësishëm sigurisht, në lidhje me pushimet e tyre verore. Cilin vit kujtojnë si më të veçantin, cilat pushime zënë më tepër, le të themi një vend special në zemrën e tyre. Le të dëgjojmë përgjigjet. Kujtimi më i bukur që keni nga pushimet tuaja verore? Vlora nuk harrohet, gjë e bukur. Jo vetëm klimaterike, por në të gjitha pikpamjet. Me të gjitha pushimet, me të gjitha shlodhjet, me bashkëshortin ishte mrekullueshme. Kur i kemi bërë me shumë pastërti, edhe jemi kënaqur shumë, sepse kemi gjetur një ambient shumë të pastër dhe kjo na i ka interesuar më tepër. Edhe shumë qetësi. Me cilin keni qenë dhe ku? Me bashkëshortin tim dhe me djalin, me nusën dhe me nipin. Në çfarë vendi? Kemi qenë në Zvanec, kemi qenë në Vlorë, nga jugu, kemi qenë në Seman. Kujtimi më i bukur është të ikim në plazh me familjen, me niprat, me mesat, me gocat e mia. Unë pushimet zakonisht i kam bërë në Kafshë Sursakën Durrës,
Por kam qenë dhe disa vite në Spile, më zhdukur shumë mirë dhe atje. Me kë shkoni zakonisht? Unë shkoj me familje, me gruan dhe me djali. Kujtim, kur vajta në fillim në Spile, më duk shumë mirë ajo pjesa e pishave nga ana e majtësaj. Qenë atë vitë dhe qatë të rinjë të huaj që erdhen, kujtim i veçantë. Së mund të themi një vitë, por do me thënë po t'jesh me njerëzit tuaj, gjithmonë është... Kushdo qoftë, me familjen është një gjëja më e bukur që njëri u mund të kaloj një periud të saktuar të vitit. Ku preferon ti kalosh pushime me familje? Më të i për malë. Një ndratonë kësa milë. Në Turqi kam shkuar, në ka përqyë, kam detu një javë, me agretime, me ushimet, mirë, me shoqërimet, gjitha me grupime, do më thonë 30-20 veta, një autobus plotë. Në në knaqë që sa gëtosh me shoqërisë, sa kur shkon ke njëri u jotë, dhe jesh më i prensonuar të shkosh në basë atyre, me shoqëri kalot më lirëshëm. Këto ishin përgjigje sigurisht të larmishme si pas moshave dhe preferencat, për dhe mundësive. Sot Shqipëria në fakt ofron shumë qka, në lidhje me zgjedhjet që mund të bëjmë përgjatë pushimeve, dikur s'ka qënë edhe kaq e larmishme, mundësia për të pushuar, apo jo, që si mendon ti? Në fakt, jo, nuk Shqipëria më përpara të paktën, po flasim edhe pas viteve 90, se para viteve 90 ai dursti ka qënë, ato ose kabinat, ke breshka, ose ato ka qënë vapori, që ka qënë ajo. Po pas viteve 90 duket si kur edhe Shqipëria u liru dhe pushimet morën një trajt tjetër, në kuptimi që njerëzit kishin të drejt të gjithë të pushonin ku të donin, dhe kështu filloj jugu, ishe shumë i vështirë në fillim jugu, me thënë drejten, po për të paktën ne që mundëm të shkojmë në fund viteve 90 dhe në fillimit viteve 2000, jugu ishte një të shlirim, ishte si kur ti hikje nga gjdo realitet shqiptar dhe shkojen një realitet komplet tjetër, që ishte realiteti për te e logaras, nëse ashtu e kemi pas qytë në atërë dhe mundësit ishin realisht shumë të pakta. Do më thënë, ka qënë ose të shkojnë qikë në dërmi, ose të shkojnë në jalë dhe kaqë. Këtu fillonte dhe mbaronte realitetit për te i logaras. E temi e kanë startuar jugun fuqishëm, dërmiu dhe jalë atë kur dhe më pasu... Dy nënat që kanë bërë fëmijet e tjerë. Që nisën trendin e pushimeve të jugut, e më pas për të këthyre në një fenomen edhe sot praktikisht janë një akrenari tona edhe sigurisht Samir që nga ka bekuar, le themi, zoti dhe natyra me bukurit të tila, të ralla. Mirë, flasim pak për pushime tuaja në malë, në detë, cilat janë preferencat, sepse ka njërës që nga njërë dhe vapën se duan shumë, kështë që përmërë malin. Unë jam nga dhe njërës që nuk e dua vapën, malin më pëlqen shumë. Në mendova që ti me këto linja që ke duhet me ziprisit të pojën të plashë. Jo, nuk e kam dashur kur djelen, më pëlqen bora, shiu, dimi, malet, më mirë. Pa pushimet të viti kam vazhduar në Tropoj, pas 20 vjetës jam rikëtyrë në vëndlindje dhe besoj që do jenë pushimet më të mira për mua për këtë vit. Madje edhe Flora me sigurie konfirmon që është një nga destinacionet më të bukura dhe më të fantastike që mund të rekomandohen në këtë periud. Jo vetëm Valbona, gjithë zona e Tropojës, të gjitha fshatrat e parkut kombëtar të Valbonës, janë një mrekulli, janë më në fund vizitushme dhe të frekuentuara, kështu që pushimet në malë janë po aqë të bukura dhe po aqë të frekuentuara sa detë. Sona e një ka imërtuar të Rudina, si vjetë ishte viti parë, që kishte hapër për turizm dhe kishte njerës mjaftur shumë. Si vjetë viti parë? Po. Pse si vjetë viti parë? Nuk është viti parë. Nuk është viti parë në një ka imërtuar i ka shumë vite, por mund të jetë viti që është mbushur. Isha prezentuese vete dhe këto e flasë me shumë siguri se isha vete, prezentuese vete. Pas ka pas një ceremoni, le temi. E bënin pak si më të madha, atër nëse ka qënë jo e dukshme këto vite, bën shumë më dukshme. Pra, po bën një ceremonial të qeljes e sezonit turistik, për t'i dhënë pak më shumë. Të zonës e një ka imërtuar, se zona një ka imërtuar është një zonë veçmës, Valbonës edhe Baramsurit. Ndo është për ta përkutizuar, për ta kontroluar. Po, është më vete, se nga jo krahin e amun. Ndo është ta njëzëshin njerëzit edhe bënin këto uthimet aventurore, letemi që eci në këmbë dhe në sigurisht kërinin. Për të ta një duat të definojnë qartë, po. E bëni në Valbon, pra Rudina, nuk e bëni në zonën e Nikaj Mërturit, është komplet një zonë tjetër, sëpse unë aty kam lindur nga e zonë vi dhe di shumë mirë të flasë dhe një fatë bënë shumë mirë. Nova, si këti mërdërin me virën me vapën, më thuaj pak. Po, me vapën si kam farën, më dhe njëtë njërë. Po, ti që kënë zirë? Po, sepse kam pëshirë në shpi. Dalë shumë farë. Zakonisht, nëse shkojmë në plash, shkojmë në periullën shtator, ose nëse mban dhe të tori, okej, po që nuk kam ardhënje të mira me plashin. Nuk më përqenë, më te për preferoj zonat malore. Ploti, Ploti,
Dëgjo, unë jam tek të dyja. Do më thënë, kur duhet bëj pushime aktive, mali është për njerëzit që duan pushime aktive. Sepse, okej, ti zgjedh në mal, ti thjesht mund të rrish diku në një lëndim. Për njëri që do të eksploroj, të eci, të bëj hiking, të kaloj, mali të jep një pushim të tillë. Ndërsa, detin pastaj sigurisht e adhuroj, sepse ne kemi dy ekstremitete në jetë, lartësia dhe thellësia. Dhe deti të jep këtë. Dhe unë adhuroj ku shkoj në apne dhe shytem në fund, dhe deti i jugut është një mrekulli, është një perë. Dhe kur dua, domethënë pastaj që të shkoj, sigurisht sepse unë shkoj me vajzën, edhe zhytja aty thellë në det, sa e konkuron atë meditimin, më thuaj pak. Dëgjoj, nëse do bëj një krahasim, ka ndonjë lidhje mes tyre, ka ndonjë ngjashmëri në një moment caktuar? Jo, nuk kanë një ngjashmëri fare, janë dy gjëra komplet të kundërta. Shqipja atë qetësinë absolute, nuk është qetësi absolute, por duket se ke një shkëputje totale nga bota dhe ti dëgjon vetëm patjetër, sepse kur ti zhytesh në det, marrjes tënde, po. Pra kur ti je në meditim ose mund të qëndrosh në apne jashtë, ti merr frymë nga të tëra sensorët, domethënë ti oksigjenosh dhe nëpërmjet lëkurës, nga veshët, pra ti mund ta mbash frymën, po sado mund të qëndrosh më gjatë. Ndërsa kur ti je i zhytur në det, trupi jot është një lloj si ta fusësh brenda në një qese dhe nuk merr ajër në as edhe një gjë. Dhe ti dëgjon vetëm atë presionin e detit tek veshët. Mendoj ai relaksi total absolut. Është më i thellë. Fuqia komplet nga bota reale. Si ta ofron meditimi me atë përqendrimin tënd dhe largimin e mendimeve ndoshta për ta pushuar kurin. Ndjesia e zhytjes në det. Është gjë dhe në fund të detit. Është më relaksuese. Është më e pëlqyeshme. Të paktën për kohën në cilën ti rri atje nuk të premton shumë. Jo se nuk të premton gjithë. Është çështje stërvitje. Do të thonë, unë në apne në det kam arritur të qëndroj gati 3 minuta e diçka. Dhe kur zhytem do të thonë në det, është që nuk mund të, edhe në durrës që është, po themi, nuk është det i qartë. 3 minuta? Po, dhe arritë... Jo, mushkrit tona janë një muskull. Është një sfungjer. Që sa më shumë ti e stërvit, më shumë zgjerohen, më shumë... Pra, ka një ndjesi tjetër, zhytja në këtë lloj forme maska, apo këto nuk ka lidhje fare me një zhytje natyrale. Pra, pa, un... Flas, domethënë që të zhytesh në mënyrë më natyrale të mundshme, të shikosh, domethënë unë kur zhytem në det duhet i kem me patjetër sytë hapur. Absolutisht. Po, ndryshe... ajo zhytje është fantastike. Madje unë çuditem ka njerëz nganjëherë që lajnë në det pa u zhytur, pa futur kokën në ujë. Por unë çfarë mendimi keni ju lidhje me këtë? Normale, fare. Çfarë mendimi keni? Nova, ju jeni dakord se po u futa odo lagësh? Jo, ka njerëz. Ka plot. E dita pa ose kanë. Dëgjoj, jo për shkakun se ke njerëz që kanë dhe fobi. Kanë dhe fobi në zhytje. Unë kam rastin se një herë që ju ka ndodhur në fëmijërinë e tyre që dikush mund ta ketë tërhequr apo kuta di në formë loje dhe ka mbetur po, ato që dhe këto lënë, domethënë, goxha njollë, sepse nga momenti që zhyt kokën, pra hum realitetin me kontaktin e dhe i duket sikur po iken poshtë. E vërtetë. E pastaj persona që nuk duren dot, si puna ime, ujitin me krip, unë sa dal, o të kem shisha, të gjë një dush, sa nuk e mbaj dot. Vërtet, ëh? Po, djeli nuk e duroket dot, ujin e djelit nuk e duroket dot, rëra nuk e duroket dot. Në përfimet verore, apo kemi arë gjithë përfimet e mali? Ama krati ka gjithë tatuaje, ka njëri tatuaje këtu? Jo, ka si da ta, po nise, e ka përshu që Nova është kampion. Unë kam më shumë dhe sa, kemë shumë se Nova t'i s'ka mundësi. 24 tatuaje. Po, një program në vetë? Po, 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 gjithë janë kryqë, a këshu ka mundë. Ta kujtova, po ti Nova sa ke? Këto që është... Vetëm atë në 30 lule. Do me thënë, unë jam... O i bëj tatu që të duken, o si bëj fare. Sepse i bëj. Duke që është për ukjere. Jo, ajo i ka me lule dhe këtu duket a i stili, pepërore dhe i bukur. Artisti. Të sjellim fotot nërkohë, sepse biseda këshu shkon a mere dhe koha i kënë këshu që letë nisi me fotot e të ftuarve tanë të cilët do në rëfej në përmjet tyre histori të bukura verore, kujtime që vinë nga pushime tuaj, ta nisi me fotot, kush do të nisi pari? Apo të ikim Rendin, me Silvan. Silvan, në jug me sigurit tu, apo jo? Jo, jo, e kam bërë në Durrës. Pas ka dalë sirena. Bukur. Ishte temperatura 40 gradë dhe mu më duhesh të vishja atë gjë në bardhë. Ishte sintetike, një vapët mërshme, por që duhet bëja fotot. Se ti e kishe programuar që të bëje foto artistike. Kishe ardhur fotografi, po. Edhe? Edhe aty është realizuar në Durrës. Dhe qëfar vëndi është saktësish kjo zonë? Tek rrugë e plajët. Si quet Volga, kalon Volga. Rrila. Nga ikë nga Thurilat. Po, se ato ka. Po, Andika. Thurila ose në kalm. Andika shkëmbin. Thurila. Se vetëm atë ose në kalm, po, e vërtet. Kjo është në jugë pastaj. Tu jemi në Dërmit, në sa mbaj mund, po. Këto janë setët realizuara. Preferon detin apo pishinë? Se ka njërës që shkojnë edhe për pushime dhe që të rëjnë më shumë në pishinë, detin e ka ndërko 50 metra larë.
Cilat ti se ke, Nova ndoshta nga që ka problemi po. Po, është problemi i ujit me krip, nuk e duroj dot. Sinqerisht. Jo, kjo është më mirë ditë mbi lëkurë se sa. Po Nova po. Jo, është shumë e mirë. Ne jemi ujë me krip brenda me, jo të ujë me. Po, për të luar gëtuar është më i mirë plazhi 100%. Për të luajtur, për të bërë gjëra të ndryshme. Sigurisht që është e shëndetshme ujti me krip, unë nuk thash që jam kontra asaj. Po, se duroj dot, është njëri që se duroj dot. Ti do të jesh e kuruar në çdo kokë, kështu që skep të ndihesh keq. Në plazh të deformon pak ai dielli rëra. Domethënë, unë sa futem në ditë direkte dalë ngrirë dhe duhet patjetër të e i bukur, një histori të veçantë nëpërmjet pushimeve të tua, cilat kanë qenë më të veçanta ose shiko, unë kam histori shumë veçanta, janë të ndryshme. Na tregon diçka të bukur, por shumë për te atyre fotove, pas atyre fotove. Çfarë fshihet një histori, një episod jo, pushimet margëtuese janë me fëmijët, ato janë edhe mashme të loshme, por janë edhe gjithashtu shumë bukura. Unë mbaj mend që kemi filluar plazhin që në orën 6 të mëngjesit deri në darkë vetëm duke luajtur futboll dhe kjo rëra dhe dielli që thot, unë jam rreshkur në fytyrë dhe në trup duke ndenjur, kështu që ti në rër luan futboll apo voleboll? Futboll. Futboll. Unë jam shtyp futbollist, ashtu që detyrohem edhe të shkoj. Unë futbollistë praktikisht, edhe mendova që beach volley ti do ishte. Jo, unë të dy fëmijët i kam me futbollin, gjithashtu dhe bashortin, dhe jam e detyruar të përshtatem dhomë me futbollin. Pastaj ne në break të ditit historikisht në fakt është luajtur kryesisht futbolli, po ka kulturë beach volley edhe ne apo jugu nuk ka jep patjetër. Jugu nuk ka jep lutsin e voleybollit. Do në përgjithësi të paktën edhe në jug flas për te voleybollit mirë. Për te po. Për te llogaras ke disa fusha beach volley i ke në Drimadhes. Po. Dy tre fusha voleybolli i ke në Jal. Në Dërmi këtej që mos përmend emra lokale është diku është një pra jugu ofron këtë mundësinë e voleybollit edhe është të paktën pjesa e mazdites pra nga ora 4-5 deri 7-8 janë grupet e njerëzve që rezervojnë. Presin, tipit që... Rezervojnë. Sa do luni, jo, ja kemi dhe një me një, dhe një, futen tjerët, edhe është... Kjo të paktën sporti në këtë aspekt në det, është një gjë të paktën është shumë shëndetshme. E vërtet, e vërtet. Edhe ka qenë edhe në futboll. E kur në jug i kanë krijuar mundësirat për beach volley, imagjino se si duhet vjet në Adriatik. Kam përshtyen që duhet të... Ka, plot, edhe. Ka, plot. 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 Është sporti i edhe rëra, është sport fantastik. Të krijon më shumë mundësi për të hedhur, për të kapur topin se sa ju që emblematike ka qenë edhe futbolli Buzdetit në Adriatikë, që ka qenë me ato topat e vegjël atëre me karfia që bëi porta. Është vërtet. Ajo ka qenë një bluza të çmarrë vetë. Bluzet po shkopin. Irudin qeshe pak me ironi që parë kur përmend Breshka. Mirë po, mos harron në kuptimin që Tova u kujtua, ka qenë një nga plazhet më ikonik. Po kishim vetëm Breshkën, domethënë kuptimin që s'kishim shumë. Ka qenë trend apo jo? Ama, Breshka ka qenë ajka e plazhit. Pra, ai që shkonte në Durrës tek zona e plazhit, te Breshka, te pista e madhe, kjo ishte, si më thënë, kulminacioni, sepse plazhi në përgjithësi ishte ai me bukë me vete, me gjizë me domate. Hekurudha, hekurudha, Breshka, Stacione, Plefat, Iliria, ka qenë Bolonia, Iliria, Iliria, Hekurudha, viteve 90 është zbuluar. Adriatika, Hekurudha, Teuta, Apollonia kanë qenë katër zonat e plazhit, Adriatiku ishte tek Iliria. Tek Iliria. Po. Adriatiku ishte te plazhi Iliria. Adriatiku ka qenë Breshka ishte në krahët Adriatiku dhe pista tjetër e gjatë që quhet pista e madhe Iliria sot. Po. Ka qenë në krahët dhe midis tyre ishte Adriatiku i famshëm pasaj që është bërë pjesa e kartolinave se atë kishim. Po, pjesa e golemit që ka pas kampin e rinis dhe kampin e fëmijëve. Po. Un jam nga Kavaja dhe e di shumë mirë, domethënë që kampi i fëmijëve kishte një kampi pionierëve quhej atëherë, që funksiononte me udhëheqësit, që udhëheqësit ishin ose fëmijët e klasave të teta, ose të gjimnazit, që le të themi ruanin ose kujdeseshin për pjesën tjetër të fëmijëve. Regjimi brenda në kampin e fëmijëve ka qenë i jashtëzakonshëm. Do ha e bukë me gjalp, me reçel, me çaj, me djath, me ato që ishte. Ose ka qenë me bori, futesh me bori, diçi me bori. Me komando, futesh, do bënim ato lojrat që kapnim këmbët e njëri tjetrit duke bërë rrotullamet, do shkonim në drek, do hanim drekën, do flinim gjumë, ose kishe, do shkojë te biblioteka e kampit, do me thonë, kishe mënyra të vogla, po ishin ato salat e mëdha me dyshek me kasht, që ishin si këto salat e konvikteve të lëkuqe mbi ma mure, që vinte udhëheqësi i madh pastaj dhe nuk linte njeri, do me thonë, ti duhet flie apo nuk flie, nuk ishte rëndësi, po ti duhet ishe
duke pushuar me sy mbyllur. Le të themi ka qenë një energji që shkoje prapë mbas ditët lahesh edhe të kthehesh. Hajde darkën dhe ishte. Disiplinë komuniste, përgatitej brez i ri, sepse komunistave nuk i gjen asgjë. Dhe pse ka qenë një mënyrë për të çuar njerëzit me pushime se ndoshta ajo të gjithë kishim mundësi. Jo, ka qenë kampet, unë mbaj mend, kam qenë vetëm një herë në një kamp dhe nuk kam vajtur. Dhe jo të gjithë shkonin me pushime. Edhe unë kam bër luftë të madhe të më çonte ai me mend sepse nuk e di pse nuk kishte fare gjë vitin e kampeve. Jo, unë kam qenë një herë dhe çfarë herë unë. Kam vajtur sepse kam një kujtim edhe sot do më kishte munguar për shkakun kjo eksperiencë kur edhe unë kam këtë kujtimin, madje më jepnin mbaj mend si tani pilaf me kos. Dhe unë sot e kësitit nuk e haj do të pilafin kos. Se isha i detyruar të haja pilafin kos. Fika shkejsh për këtë pjesë, po fika se shumë ishë shumë kërë. Makarona u shtrije, makarona të rizë, pilaf me kos, super kombinim në farë. Në shikjerë si për. Po, me gjitha të këto pushime dhe disiplina me ndoj që fëmijëve u bën shumë mirë, është një gjë që kjo është pjesë tjetër po. Parasysh edhe pjesë tjetër që jo të gjithë fëmijët e Shqipërisë mund të shkonin në det. Do të thonë privilegjin ose fatin e kishin ata të qyteteve bregdetare. Edhe familjet themun, edhe shumë familje nuk kishin mundësi dhe kishte fëmijë që s'kishin parë detin ndonjëherë. Unë mendoj që gjysma se u thoi shumë atëherë. Gjysma e Shqipërisë ka parë detin pas moshës 18 vjeç. Unë mendoj që gjysma e Shqipërisë se ka parë detin pas moshës 18 vjeç. Po, me siguri ka plot shumë qytete në le themi në periferit veriore apo lindore të Shqipërisë. Kan shkuar asnjëherë të shkonin me dhomë ose me kampin e famshëm. Kur të jepte lagja apo komiteti ekzekutiv. Okej, foto të Olsit, të shohim pak fotot e tua? Unë kam sjell një foto dhe kam dhe një episod shumë interesant. Kjo është një foto që këtu në fakt... Pik shumë e bukur aty, në logaraj... Sepse e di cili është këtë moment, nuk e kam bërë në foto, ishim një grup ingusht shëqëror, ishte me njerën bas pandemis. Dhe nuk duat të rikthej gjëndin emocionale në pandemi, dhe atë që përjetuam, dhe fakti që duke sikur vdekjet, kjo, ajo, mbyllja në shpjet, dhe në momentin që kam dalë, për mua, gjithë se kush ka përjetimet e veta, po, përjetimi im, kur kaloj logaran, është tjetër. Është një dimension tjetër për mua, është një bot tjetër, është një përjetim tjetër. E përsepton lirin dhe ka funcin shumë aty. Edhe këtë, është një zinxhir kimik i shprehjes time a i momenti aty. Dhe mungesa e faktit që mund të shkoja aty, ose mund më shkoja më aty, më dha këtë, ky moment ka qenë momenti i parë pas pandemis, dhe këtu është liria mbi lirin. Pra për te liris që ky vënd të ofron, ishte dhe kjo liria që fituan nga pandemia, dhe kjo për mua është, ky për mua është një nga momentet më të bukra në jetë, dhe pëse shumë i thjesht, për nga njerë gjyret e thjeshta dhe të vogla janë ato që japi mesajnë e ma. Jo, është foto shumë e bukur, edhe simbolika, edhe momenti, kujtim shumë i bukur, pikrisht. Shumë e bukur si foto. Galojmë te Klodi, fotoja e Klodit, qëfar ke sjell? E bukur kjo, po ku jeni këtu, wow, qëfar atmosfere në këtë foto? Këtu jemi në Pej. Në Pej? Po, në Rrugov, do me thënë, të Kosovës. Edhe Rrugova është e bukur, atë shumë e bukur. Njerëzit dojë, por ka një gjelbërim, ka... Këtu jam me vajzën, në 2022-shin, që vajzë ka qenë shumë e vogël, dhe mbesën. Dhe i kësha quar për të sfiduar, pra janë ato atracionet që quen Miri Manga. Vajza këtu? Vajza aty është... 2022, do më thënë ka qënë ke 14 vjeqe. 14? 2000, po, do më thënë vajza tani është 17. Vajza është 17 tani, ja? Bravo, së dija! Se kësha besuar kur kjo pas ke vajzën ka ishtë nërë? Pa tjetër, madje kur të vijë, është një super këngëtare. Ja, njërë tjetër do më vini të dy bashkë, atër, ja, endam. Edhe, pra, kjo, të foto, në base, këtu duket më qartë, por ishte një sfid, pra, pse i qovat të dyja, mbesa, nuk po them gjitha i duaz, nuk e disa një për mbesa kam, po këtë mbesa në kam shumë për zemër, dhe këtu ka në qëmë pushimet më të bukra, pse, sepse i kësha vën, ishte ajo pjesa e moshës që fillon i hynë pak frika në shumë gjëra, dushimet e këvetja. Dhe thash, tani, ju imaginoni që jeta nuk është e drejt, ka sfida, ka zigzake, ka njitje, dhe imaginoni që lartë në majtë të kësaj, që është 850 metra diçka lartësi, do shkoni të arrini kush është qëllimi juaj, qa do një të realizoni në jetën tuaj, do shkoni atje. Dhe nëse shikon aty poshtë, pra në një moment u kapje me shkallë dhe ishte, do më thënë drejt, ishe i lidhur sigurisht. Dhe në një moment vetëm aty e dëgjova vajzën, tha, babi, i thash, jam këtu, thash, po ti do vazhdosh vetëm drejt.
vetëm kaq kam dëgjuar. Dhe pastaj kur arritëm lart, shikon domethënë ju. Ktu pastaj jemi tek edhe kjo domethënë ka qenë fantastike, këtu ka qenë më e vogël, ka qenë 2018-ën, po u ngjisim, ishim në Maltëzi, tek ajo si e ka ku është kthej koku nga Flora, ku Flora do të ndihmoj. Ku është që ngjiten, ë? Te Tara po thua, te kanioni Tarës? Jo, jo, në ku është porti, në Malë dhe është një kish që ikën në Kotor. Në Kotor, eksakt. Dhe duke ngjitur vapt me ora 2 e drekës. Edhe unë na pyet. Edhe unë po bëj. Tash Flora një pullum për pullum. Po bëja një video, një selfie për jogistët dhe vajza ndërkohë mbrapa, edhe unë një super përshëndetje të gjithë ajo. Po nisim një mal. Është vap shumë. Do më lësh plas babi, është shumë vap, njerëzit po qajnë. Dhe këtu është zipline-i. Është zipline në Kosovë dhe e forta, ky pari jam unë. Dhe po rrotullohesha, nuk lejohet. Dhe ku shkoj atje më tha, po mos rrotulloher burr, tha. Dhe kjo është vajza. E ti the unë e bëra kastile. Po ti e tha, çfarë është kjo? Vajza tani e njëjta gjë mrapa. I thot ajo me radio, po rrotullohet dhe vajza. Lene tha se duket që është vajza këti, tha. Shumë e bukur, shumë e bukur. Vajza the, nuk është këtu? Jeton në Belgjik vajza me ti jamën. Se unë kam jetuar në Bruxell 14 vite. Nuk e dija historinë. Vajza jeton në Bruxell me ti jamën. Shumë mirë, ta bjerë në 2015. Po, gjatë gjithë beharit e kam këtu. O, bukur shumë. Edhe... Si po e pret tani, me siguri, e? Po, jo me zi është numroj ditët... Shrudin, të bëjë një intermezzo të vogël me që ishte ziplajni, një alternative jashtë zakonç në fakt për bërë pushime aventure në këtë ko, edhe Shqipëria ka tashmë disa ziplajni, një e ka në Lumë të Shalës, një e kemi në Petrel, Kosova ka mbi 10 linja ziplajni, edhe mbi 10 via ferrata, që janë... Ziplajni është kështë rëshqet me litarë. Ta shpikojmë pak të leshikuesit, sepse mu këtë të duan të aprovojnë dhe po. Pra është një litarë, një litarë i lindur, ku ti lidhesh, po, je i kapur, je i sigur. Nga një pik më e lartë, zbret në një pik më të ullet, në përmjet një litarë i prej hekuri, që quhet zipline, kurse via ferrata, janë rrugë kryesisht vertikale, që të ngjisin në shkëmbinjë ekstrem, sigurisht për mes pajiseve të sigurisht, sepse Kosova ka disa via ferrata, të mirë pajisura, edhe që janë një prej mënyrave për të bërë turizëm aventure të jashtëzakonshëm në të gjithë bjeshkët, jo vetëm në Rugovë, por edhe në Deçan, që janë dy destinacione shumë bukura, sepse gabimisht edhe Kosova duket si një destinacion që është i mirë për të vizituar vetëm në dimër, ndërkohë që edhe Alpet dhe gjithë pjesa malore e Kosovës mund të vizitohet gjatë gjithë verës dhe vizitohet shumë e bukur. Unë organizoj rritje shpesh edhe në Kosovë me grupet e jogës, sepse them pse mos promovoj dhe atë vend atje. Dhe atë që këshilloj prindërve, me të vërtet, unë vajzën që 8 vjeqe, do më thënë, e ka marrë në përmale, në përmale, do më thënë, pikërisht që të nxjerr nga ajo zona e rehatis dhe komoditetit. Domethënë dhe i sugjeroj me të vërtet që ti mësojnë fëmijët në për këto lloj atraksionesh, sepse i jep një guxim dhe një vetbesim shumë të drejtë. Është një lloj mënyre për t'u marrë me sport edhe për ta kemi duket sikur kemi edhe Kosovën, po kemi edhe Shqipërinë, vende për shembull un kam një pak Del Dibrani dhe korabi mali Gramës, gjithë ato liqenet që janë ndej. Atë ato janë bukuria naturale. Zakonshme dhe unë nuk kam mundësi të bëj thirrje njerëzve se cili bën zgjedhjen e vet, po do doja që të bëj thirrje që njerëzit shkojnë dhe ta vizitojnë ato vende atë, ta vizitojnë korabin dhe malin e Gramës. Ka edhe plot grupe që bëjnë, organizojnë udhime atë, se janë vërtet vende kur thuhet për një vend të jashtëzakonshëm dhe kur nuk e shef, është vështirë t'ia shpjegosh dikujt. Po vetëm kur shkon atje dhe ti përjeton të gjithë atë mrekulli dhe çka ka bërë i madhi Zot atje, është vërtet një kënaqësi. Po jashtuar këto grupe që u thonë që organizojnë edhe patjetër, edhe bëjnë hiking apo është kërkesë ofertë, rritet kërkesa. Po, Rudina, jo për të bërë publicitet vetes, unë kam një grup kampi me fëmijë, dhe këtë vit ne kemi në Tropoj. Pra shëtisim në Tropoj, shëtisim në Jug, në çdo vend, pra një muaj kohë në çdo qytet të Shqipërisë. Ke mundësinë edhe të shëtisësh edhe detin, po edhe malin, si çfarë. Pra ide shumë gjë për mosha të ndryshme, po. Janë shumë. Keni prindër dhe fëmijë bashkë? Vetëm fëmijë. Vetëm në kampe, po vetëm fëmijë. A organizon edhe drejton ti? Unë, se kam një akademi për mosha të ndryshme fëmijësh, por gjatë verës që ne jemi pushim, të gjithë fëmijët janë me kampe. Shumë bukur, ide shumë e bukur. Kalojmë tek fotoja e Novës. Të shohim cilën foto ka sjell. No, oh, sa e bukur. Jo. Se ti na foli për pishinën gjithkohës, po ndërkohë kjo është fantastike. Do jam në Ligja.
Skam në cilat në Dhixha në Greqi, në Patra. Në Greqi, po pra se duken tonat. Shumë bukur. Po. Shkoja për ditë, gati 10 ditë që ndenja shkoja, pothuajse për ditë, me timshesh dhe me djalin. Po. Po pëlqen se sepse ishte periudha. Ti kaloi atë vit pushimet në Lidhja. Jo, pse? Tani shpejt isha. Mirë, pra po, okay. Po zgjodhe të kaloi pushimet. Po sepse me kaq e mbylla thash se është freskët. Aha. Po jo, duhet të do vapa Roma varet. Lidhës të pëlqen domethënë. Nuk ishte rënë. Lidhja si ishte temperatura ujit. Jo, ishte ujit, ishte i nxehtë. E pra, domethënë, ngrohtë, sidomos ka qenë periudha që ka qenë shumë ftohtë dhe ka qenë ngrohtë dhe dilni në avuj. Shkoja në ndër, o zot, atje më tepër si një orë nuk rihet. Si rregullore, më tepër si një orë nuk rihej. Po përbërja e ujërave termale është ndryshme, diku me squpur, diku me. Po nuk ishte, nuk ishte i rënë. Ike diku për lëkurën, diku për reumatizmin. Po dhe ka dhixha që mban nerve, një herë të rënë që nuk e kemi në Elbasan, janë në Peshkopi, janë. Po, Elbasani të banjet, të përmetit banjet, të përmetit. Po, nuk e di janë ligja. Ato janë të mira për lëkurë. Me efekte kurative të mirë filta, ligja Elbasanit dhe ligja të Peshkopis. Kruja, edhe Peshkruja. Edhe Peshkruja. Edhe Peshkruja, po, edhe Peshkruja. Edhe Peshkruja. Po, në qofë se kush e ka vënë re kur kalon e rrugën e aeroportit, një përshkodër ka një doj aeroportit. Ka një, po. Të rëndë, bukur. Që është ajo e po, që janë klasike këto të dy janë paka shumë, Elbasani dhe Peshkopia. Dhe janë vërtet... Dhe si që frekuentohen pa fund, dhe? Ti shkon me mjek atje, atje shkon në kujdesin e mjekut, nuk mund të shkosh ti... Kjo duhet të të mundesh me balt, lyesh me balt, ku të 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 Po ja, ide bukur është dhe kjo, ta bësh një herë në ca kohë. Është shëndetshme, është gjajme. Dinë, ti s'e shpun. Mendoj pas moshës 40 vjeçare sepse ne shqiptarët kemi të gjithë reumatizëm, domethënë. Po. Pas moshës 40 vjeçare, po ti bësh 10 ditë ligja në vit, është super e rekomandueshme dhe nuk e ndjen. Çi kanë bër, janë brenda. Sa janë mosh jam. Un jam 50. Ne kujtoj fotoja e Novës, të ta kemi parasysh. Po kështu prandaj janë kujtimet e bukura. Keni vajtur ndonjëherë në ligje? Po, un kam vajtur në ligje të Peshkopis. Nuk është se kam bër ligje, kam qenë domethënë shoqëra e babait një periudhë, po ishte vërtet një ishte ajo ti mësohesh me atë herën, pastaj nuk është në një. Nuk është në një gjë kush e di se çfarë, po njerëzit kuroheshin me të vërtet, kishin mjekët në kujdesin e mjekut edhe sigurisht që po ajo që do thoja është nëse flasim për pushimet, duket sikur ne i ndajmë det ose mal, po në fakt pushimet vetvete janë edhe më të ndryshme se kaq. Po, varet se si i frekuenton, domethënë çfarë zgjedhish dhe dëshira shke për të. Na ngacmoi kjo foto ajo për të planifikuar një tjetër lloj pushimi, le të themi, për ta përfshirë. Po, është e shëndetshme, është goxha e shëndetshme dhe nuk rin shumë orë. Po, dhe më pak. Po, 3-4 ditë besoj që besoj. Bukur ka tek fotoja e Florës. Oh, sa e bukur kjo me kajak. Ku jeni këtu Flora? Shumë e bukur. Fakti që nuk dallohet mirë se ku jemi, mua më vjen mirë për këtë. Jemi në Ksamil, në pushime shtatori, kur nuk ka shumë njerëz dhe jo më kotë të gjitha. Det shtatori. Ju të nxirë se shtatori ka dhe këtë që. Po, kemi kaluar gjithë verën aty, është e kuptueshme. Por jo më kotë të gjitha një foto të Ksamilit. Madje un kam sjell disa foto të Ksamilit dhe nuk u shpërndava shumë në zgjedhjet e alternativave. Sepse doja të tregoja një anë tjetër të Ksamilit që në fakt shumë pak njerëz e njohin. Mendo, sot kush bën pushime ka shkuar paktën një herë në Ksamil. Ama 95% jam e bindur në këtë përqindjen time, e atyre që shkojnë me pushime në Ksamil nuk kanë marrë asnjëherë mundimin të shkojnë brenda të ishujt. Pra, un kam sjell disa foto që janë brenda në ishuj. Mund t'i kalojmë, nëse mund t'i kalojmë sepse është interesante. Brenda në ishuj të Ksamilit, ishuj katër ishuj të Ksamilit që kanë dhe emër, quhen ishuj të Tetranisit. Pra, ne i themi ishuj të Ksamilit i bie shkurt të shohim nga brenda. Tu jemi brenda në ishuj, domethënë në ishuj, në një nga ishujt që kemi shkurt. Ti thua brenda në ishuj duket sikur ka një derë dhe hapet derë, të zbarkojmë pra ti presin nga vaja. Po është e vështirë se gabim si shumë un kam qenë. Kjo foto Durrësit se është kandideti, s'ka lidhje, por kurse këtu jemi duke shkuar te Kalaja e Vivarit, ajo katër këndorja që është brenda në lagunë. Domethënë, brenda kanalit të Vivarit që të nxjerr në det, po unë do doja ato fotot që janë ja, këto janë fotot me shkurre. Po. Domethënë, këtu ne jemi brenda në ishuj të Ksamilit dhe ka një gjit vogël ku kemi vënë kajakun që ishte i mrekullueshëm. Po ta shikosh nga larg duket si një grop. Në fakt është një mini gji dhe këto pastaj janë fotot Sarandës. Jo, është ka qenë një ditë
gati me stuhi, edhe ajo ishte plazhi Pulbardha, ajo që pam atje, por kuptohet ne shkojmë kur nuk ka njerëz që na pëlqen shumë ta shijojmë. Ja, farmreku. Do të thonë, a mund ta besoj dikush që kjo ndodhet në Ksamil? Fantastike. Po ta vendosësh këtë foto, do të thuash mos rihet vetëm në breg, në plazh, por të hyet, të vizitohet. Të hyet në ishuj, të vizitohet në ishuj, të eksplorohet. Ta pushtojnë mirë thua ti. Kanë një florë mes detare të jashtëzakonshme. Po ka rrezik për shumë insekte, gjëra çfarë mos ashtu të marrë asnjë lloj rreziku. Absolutisht asnjë lloj rreziku. Asnjë lloj rreziku. Do të thotë njerëzit druhen edhe prej kësaj, ëh. Idealja është sigurisht sepse natyra dihet që ka dhe ato detet. Në qoftë se kanë frikë buburrecat, xhapikët, një dizinfektues, një fasho, një diçka me vete gjithmonë njerëzit duhet të marrin. Por unë mendoj që eksplorimi në vetvete nuk është pika më e fortë jona sepse gjithë ne kur shkojmë, bëjmë këtë gjë. Po të shkosh në jal. Ma kizirit e shëzlongu të kam në mundësisht. Po të shkosh në jal, sepse jali është, le të themi, ai plazhi emblem që e përmendëm, pra Dhërmiu dhe jali. Të dyja plazhet, se Dhërmiu është shumë më i madh, po jali nga që është i vogël, ti thua, ç'a të bëj unë këtu, po rri, po shullohem në diell dhe po lahem. Po të ngjitesh lart, ku ka qenë kjo rezidenca qeveritare, dhe ti shkosh shkëmbinjve rreth e për qark leqe, edhe eksplorimi shkëmbinjve në vetvete, pra ta shikosh jalin nga këndi, ka mini guva të vogla, ku mund të futet një trup njeriu, edhe mund të shikoj për mes atyre guvave. Ne kemi aq shumë albume me ato foto që ti po ta shikosh foton, nuk të duket sikur është bërë në jalë, se thua nga cili kënde ke marrë këtë foto. Flora e atyre shkëmbinjve, pra bimësi e atyre shkëmbinjve, në ditë të caktuar atë, në pjesë të caktuar atë verës, është e jash zakonshme. Nuk i di emrat e gjitha atyre luleve që rriten atje, po kemi foto pa fund të eksplorosh me një palë putë plastiku nga ato që zhytesh, që të mos vriten këmbët në përshkëmbinj, ti mund kalosh gjithë ditën duke humbur në për këto, le të themi, gjire të vogla, që rrethojnë të dyja krahët e plazhit. Pra, jali nuk ka vetëm shirin në akvariumit të plazhit. Krahën që shkon për nga Imara më shumë. Krahën që shkon për nga Imara më shumë, sepse unë ka të paktën 25 vjetë që shkoj gjdo vit në jale, kam nisë 199 në basë krizis Kosovës, organizuam me gjithë vullnetarët, atëherë organizuam një kamp të madh në Jal, ke fusha kuqe atje sipër, për madje 2 vjet nuk na doli e kuqja nga duart. Dhe që atëherë nuk i kam ndar Jales dhe asgjë dhe ke shumë drejtë. Po kjo është zgjedhja e njerëzve që nuk rrin dot në një vend, ëh. Dhe kjo është njerëzve, zgjedhja e njerëzve që pushojnë, duke mos ndërtuar me i vend. Ka njerëz që se ne kemi edhe shoqëri dhe kështu që i themi hajde më dalim, po jo më se dume ne këtu. Sepse varet edhe çfarë viti pune ke pasur, jo, se ti njëri nuk ka të bëjë. Thoshta do të trishtrihesh. Jo, është me njëri. Është me njëri. Duhet, më duhet t'ja publicitet, nëse s'bën se po thon gjithkohës që duhet ta mbyll këtë pjesë, se kemi edhe dy pjesë të tjera dhe koha televizive është e kufizuar. Publicitet kthehemi shpejt dhe vazhdojmë këtu.